Problemi me ushqimin e pjestarve të forcës së sigurisë e Kosovës është kryuar pasi kontrata për tenderin e fundit të shpalur për këtë qëllim ende nuk është nënshkruar dhe rrjedhimisht ende nuk ka filluar të zbatohet. Skandali ka bërë që në Komisionin e Sigurisë e Kuvendit të Kosovës me propozim nga antari i këti komisioni Anton Quni të thirret urgjentisht për të raportuar Ministri i Mbrojtjes e Jup Macedonsi. Ka pas shumë kërkesa që me dhanë intervista, përgjigje, me marë pjesë në debatet të ndryshme lidhje me shërbimet që kryhen ndaj Forcës Sigurisë e Kosovës, e mbështetjes e Forcës Sigurisë e Kosovës me ushqim. Por, e kam konsideru që është pandershme me u deklaru në lidhje me këtë temë, pa pas informata zyrtare nga institucioni përgjegjës, në këtë rast nga Ministria e Mbrojtjes. Kurse antari Komisionit të Sigurisë nga radhët e vetëvendosjes Arber Regja vlerëson se në kohën kur kanaleve të krimit po ju ndalet financimi, duhet të tregohet kujdes me ushqimin e ushtarve. Mendoj se kjo është një pompozitet i lartë, ku tashmë damarëve të krimit po ju ndalet financimi. Dhe dyta, mendoj që ushqimi atje vazhdon tash prej mezës studentve, që është krejtësisht normale, deri të hapja e një tenderi ose çfarë do forme që ka mendu pra Ministria e Mbrojtjes. Kurse antari tjetër i komisionit nga radhët e opozitës PDK-s Hisen Berisha, lidhur me skandalin e furnizimit të ushtrisë me ushqim, ka deklaruar për A2 CNN se asgjë nuk mund të ndodhë rastësisht. Duhet hetim shtetëror ex officio për të parë nëse kjo është, nëse këtu ka qëllim dhe dashje për abuzimin me ushtrinë dhe për uljen e nivelit të motivimit ushtarak, edhe si cënimin të sigurisë vendit duke dëmtuar komponentën kyçet saj që është forca. Komisioni Sigurisë miratoi plotësimin e ligjit për dërgimin e forcës së sigurisë së Kosovës jashtë vendit. Pjesë e grupit punues do të jenë Anton Quni, Enver Dugolli dhe Erxhan Gallusha.